tash po parasitim pe shtëpisë dytë komunën e Marishëve, tash jena fshatin Borem, te familja e Homs Morinas, Petro Zinçilca te shtëpisë tre, po na Homs. Andeshëm. Hapë derën. Sa i fort është njeriu. Nëse i hap zemrën, do t'i shohësh shumë plak, dhe prapë është duke jetuar. Në plagët e varfëris jeton Hams Morina, nga fshati Burim, komuna e Malishevës. Dhe çdo fjalë që ndëgjon nga Hamza dhe bashkëshortja e tij, ka të bëj me vuajtjen që i solli skamja. Fshati Burim, komuna e Malishevës. Dhe Hams Morina është Hamza 5 antar. E të mësojmë për Hamzës që shpetën që i ka halët. Valon, qështë me thonë, e një hekë, qështë. Pse? Që i kja shpi, qështë të plumë një më dërë. Ska plos që i qëke? Hish, plos të për shëve vetë, që shumë. Ata së të hëllë qështë. Ska di një qështë, e bërë qështë. I veti pest? Veti pest. A punën Hams? Valla jo. Se? I qështu ka pa. Kushtu më thije? Në ndimë socialin e? Valla në pohi që në parë vetëm, a? Ndimë social? Në ka heqë pa. Ndimë socialin, në kohë me hetë dhe ti, jo? Për? Për me të kërku të një mëzatit me full. Valla që shtë atë, që shpeshe në vëllë. Kjo është pa parok nërë, në që i socialë. Mi janë për gjelë, në nëma dhe kam të përëm për zemës. E ki të përëm për zemës, pëse? Pëse ka pas një damon të pëllimjës, edhe në këne mundi pashë qërë, këna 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 Po, shkollë, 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 në që të ashtë. Mirë shumë. Klasën e tretë. Ta tjertë mirë, janë? Po, ta të tjertë mirë. Adonja, për e një këmë pas për formës. Po, pesha, që aki kam? Ja, këmë pas për lindjes, a është në kjerë shkollë, të një këmë për vëndjetë të këmë. Ta është, po tjerë vitoj për një vëndjetë. Tja këthesh busqeshe një të varfëri, është e ku kjo lumturi nuk krahasohet me asgjë tjetër. E Hamzës ju kthye buzqeshje sepse ai po bëhet me shtëpi të re. Fal shoqatës Jetimat e Ballkanit dhe dy familjeve që dhanë për këtë shtëpi. Haki Bakolli nga Ferizaj, i cili jeton në Amerikë me 14.635 euro dhe familja Fatmir Paqarizi me 11.000 euro. Mu harë në Homs në këna arme të një shpinë. Pa ndi e shumë. Shumë. Lohë e shumë dhe. E me 11.000 euro. Ashtë dikush i rrethit këtu në Malishevës. Familja Fatmir Paqarizit. Cëllët kanë dhonë 11.000 euro. Halil, për t'i epim. Ashtini me një shpi ku të ndërtohet. Me qenë sa ta jenë nga komuna Malishevës, e na kemi zgjellë këtë familje, me ishtin këtë familje atë shumë që ata kanë dhonë donacion, nërsa pjesën tjetër 14.635 euro Haki Bakolli nga Ferizaj me banim në Amerikë. Edhe familjen Paqarici, edhe Bakolli, zoti kur mësion, e ty e Hamza dhe familjes, për hajo kofti. Andeq. Për hajë motë. Kalim e ndjeqë. Kjo është gëzimi kësaj ditën e po vazhdojmë të familja Rallës. Andeq. Jene nga ndjerë të delratës me cpijes të Hamzës këto, tash ka pysmi paka shumë Hamzën se qysh po njëni tash në shpinë e rej. Mi e fam ndjeqët, zotë ishë për blevë të ta. Fandi, që me përbët së të lëllë, Allah e rujtë,
Pandeje që këni pos një qyve që këni shtin në të shpijis shumë mija këni bo, të lëngu shenduat Falemderaj shumë edhe ata tjerë që kanë gjithë që porë e për shpi. Sa është ndryshim për aty ku keni jetu në këtë? Ano, ndryshim i madhë. Sa dhe vete keni po, që shakon e në shpi me gurë, ta është jenë shumë mirë. Falemderit i ure shumë. Që shë keni pejtu shtinderaj, që shë një një për ta është me të kemë shtinderaj? Ano, shumë mirë, keni a një, shumë mirë pa një. Faleminderit për juve shumë. Inshallah Zoti është problem. Inshallah bëcim në lirë Zoti është problem. Adinator tjerë. Kosh e ka qëtë një cenë për njëve. Zoti është problem. Inshallah Zoti e rëft. Sa më ka lecu jetis një ju si krye familjore dhe është e një marë pak më shumë i gjallë? Dhe oj po, dhe oj shumë a letë është. Shumë a letë, se ja kanë shumë e vjetë është pija. E kinë pa dhe ata kujnarë. Shumë a letë për njëve, për të mije, për njëve, për krejtë. Ty ato ka lecu kunë si për familje? Po, shumë, ma letë është. Për gjyst, ma letë, bile ma shumë. Faleminderit për krejtë, vishallë Zoti është problem. Zoti është. Thmija vëllaj në gëzu shumë edhe thmija. Edhe thmija shumë i gëzu. Të le të ishin ku e vjetë, pasi a letë të kemë për me i në shpe. Sa ma shpe. Jënë gëzu. Po, faleminderit shumë për tinë, për kush ka qëtë parë për një, dhe faleminderit inshallah Zoti është problem, Zoti inshallah i unë, inshallah Zoti... Për rreziko. Inshallah Zoti është problem, s'pa di shumë me thanë tjetër sen, se i në kanë shumë keqë, të mija të vogëllin kanë, s'kene pas punësi me maro, njëherë për herë. Faleminderit shumë, inshallah bëzim në lirë Zoti e unë, me familje, me krejtë, dhe krejtë. Kosh ka qëtë një cenë për një dhe Zotë e shpër bleftë, Zotë e rëftë në eltë.